Ato që për vite me radh nuk mundi ta bëj pushteti lokal, ja arriti ta bëj një njëri i vetëm. Kjo është spas e tërpo, mësu e si storie në pustec, i cili në shtëpinë ti ka ngritur një muze të vogël etnografik. Ky është muzeu i vetëm në zonën ton etnografik, e kryuar nga unë me familjen time. Ideja e ka ardhur për faktin se ne kemi këtë qenë një familje të vjetër dhe kemi pasur shumë objekte të vjetëra të zonës tonë, një pjesë të shtëpis time ti vendosë të gjitha këto rendi, objekte, veshje, ku shpalosin kulturën tonë, traditët tonë. E gjitha ka qënë vej e ti dhe e familjes, mësuesi thekson se nuk ka pasur as një ndim nga shteti. Muzeu është kryuar nga unë dhe familja ime, pa në dikëmën e askujt, një pjesë të tyre i kam pasur, pjesë tjetër i kam blerë nga ta fërmi të mikë. Në brendësi të muzeut mund të gjesh po thuaj se gjdo mënyrës e jetesës e shekujve të më parëshëm të kësaj treve shqiptaro Macedonase. Muzeu ka dy pjesë të rëndësishme të ti, ku në njërën pjesë ë, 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 është më te për muze etnografik, ku paracitën objektet veshjet të zonës ton të shekullit të nëntë mbëdhjet dhe fidhimi shekullit të njëzet, kurse pjesë tjetër është pjesë e shekullit të njëzet, pikërish periullet e komunizmit. Si pas profesorit të historisë, Shtetin nuk është duke bërë mjaftueshëm për promovimin e kulturës dhe historisë kësaj zone që ti rikëthejmë vëmëndjen të raditave duhet uh, më përpara të kishim marë apa, për arsujet se shumitës e objekteve sot në të gjithë Shqiprinë edhe në zonën tonë, janë hedhur, janë prishur, janë dhe shumë vështirë që të që mbledhësh. Edhe shtetë edhe në qoftë se do të ta këtë vështirë. Ky është shembuli një njëri u profesionist, i cili ka vendosur të kontribuoj në zonën e ti në heshtje, por me vepra të më dha.